që është arak në botë. Alianca për mbrojtjen e teatrit të opozita kanë zhvilluar këtë të martë protestën e 8 për para bashkisë të Tiranës, ku kërkojnë dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Që në nisjet e saj, protestuesit e pranishëm, hodhën lëndë pirotehnike dhe molotov në drejtim të godinës së bashkisë. Përballë kësaj sjellje, përfaqësues të policisë së shtetit i bën thirrje disa herë protestuesve të mos krijojnë incidente, por kjo kërkesë nuk u zbatua. Për identifikimin e protestuesve që hidhnin lëndë pirotehnike dhe molotov, policia kishte në teren agjent civil të cilët dokumentonin çdo veprim përmes pamjeve filmike. Protestat e përjafshme të opozitës para bashkisë nisën pas arrestimeve të disa prej drejtuesve më të lartë të këtij institucioni, që sipas SPA kanë kryer korrupsion dhe shpërdorim të detyrës. Yeah!